Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Sot inshallah do të flasim rreth dhikreve dhe lutjeve që ndërlidhen me martesën. Pra, kur dikush martohet, si ta urojmë, ose kur të hynë dhëndër në natën e martesës, çfarë të thotë, e kështu me radhë. Fillimisht do të dim se martesa është një mirësi edhe begati e madhe prej Allahut subhanahu wa taala që e ka kriju për robërit e tij. Dhe përmes martesës, po njerëzit arrin edhe realizojnë dobi dhe interesa të shumta. Pra janë aq shumta dobit edhe të mirat që i përfiton njeriu prej martesës, saqë ato nuk mund të llogariten as të numërohen. Për këtë arsye, martesa është prej suneteve, prej zakoneve, traditave dhe ligjeve që lati kanë ndjek pejgambert dhe të dërguarit e Allahut. Allahu subhanahu wa taala në surën Ra'd në ajetin 38 thot: "Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya." Të vërtet ne kemi dërguar edhe para teje pejgamberë të dërguar tjerë. Dhe kemi krijuar për ta, pra kemi bërë për ta, apo kemi caktuar që ata të kenë bashkëshorte dhe fëmijë, pra pasardhës. Dhe Allahu subhanahu wa taala kur i përmend të mirat, dhuntit edhe mirësitë e shumta që u ka dhënë robërve të tij, në mesin e tyre, pra në shumë ajete e përmend edhe martesën. Allahu subhanahu wa taala në surën Nahl në ajetin 70 thotë: "Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat." Sot Allahu subhanahu wa taala ka krijuar për juve prej vetes juaj, pra prej llojit juaj, bashkëshorte. Dhe pastaj për këtyre bashkëshorteve, për këtyre grave, Allahu subhanahu wa taala ka bërë që ju të keni fëmijë edhe nipa. Dhe Allahu subhanahu wa taala ju ka furnizuar me gjitha të mirat. Po ashtu në surën Rum në ajetin 21, Allahu subhanahu wa taala thot: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan." Prej shenjave të Allahut subhanahu wa taala, po që tregojnë edhe dëshmojnë për Allahun subhanahu wa taala, për ekzistencën e tij, për madhështinë e tij, për sosorinë e tij, thot për këtyre shenjave është që Allahu subhanahu wa taala ka krijuar për juve prej llojit juaj bashkëshorte. Pastaj Allahu subhanahu wa taala i përmend disa prej dobive të martesës apo të pasurit të gruas apo të bashkëshortes. Sot li taskunu ilayha, që ju të gjeni prehje të këto. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Dhe Allah ka vendosur mes jush, ka vënë mes jush, pra mes ju edhe bashkëshorteve, dashuri dhe mëshirë. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sot Allah subhanahu wa taala vërtet në këtë ka prova, ka dëshmi për ata njerëz që ndalen edhe mendojnë. Prandaj, për këtë arsye në Kur'an ne kemi ajete të shumta, të cilat na urdhnojnë që të martohemi. Pra na inkurajojnë edhe na nxisin vazhdimisht që pra besimtarit nuk do të mbetet i pamartuar, mirë po do të sa më shpejt kur të vinë mundësia parë të martohet. Pastaj në këto ajete Allah subhanahu wa taala sqaron se çfarë gjurmë, rezultate dhe dobi të shumta i përfiton besimtari kur të martohet. Po ashtu Allah subhanahu wa taala në këto ajete pastaj sqaron disa prej drejtave që kanë bëjnë me martesën, pra mes dy bashkëshortëve, që është sjellja e mirë, bashkësia e mirë, pra që të shoqërohemi me një tjetër në mënyrën më të mirë, edhe mos ta lëndojmë njëri tjetrin, e kështu me radhë do thot prej drejtave edhe rregullave që kanë bëjnë me martesën. Po rregulla edhe drejta të cilat ja mundsojnë pra dy bashkëshortëve që të jetojnë një jetë mirë edhe një jetë lumtur. Po një jetë në cilën ata do thot sillen mënyrën më të mirë me njëri tjetrin. Pastaj në sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam janë transmetuar disa dhikre dobishme që ndërlidhen me aktin e martesës, po ashtu se si duhet ta urojmë tjetrin kur të martohet, ose si duhet t'i urojmë dy bashkëshort kur të martohen. Pastaj çfarë do të thot njeriu kur hyn dhëndër, pra kur natën e martesës,
çfarë do të thotë paramarrëdhënia intime me gruan e tij. Edhe gjitha këto dhikre pra për atë i cili i kushton rëndësi edhe i praktikon e i zbaton ato, po është i kujdesshëm, i sjellin dobi të shumta. Po do thotë këto dhikre sjellin lajnë ngjurmë të pashlyeshme të bekuara që dy bashkëshortëve do thotë në jetën e tyre bashkëtorë ju sjellin do thotë mirësi, mbarësi, dobi, hajrate të shumta e kështu me radhë. Sa i përket dhikrit që duhet ta themi në aktin e martesës, rreth është transmetuar hadithet e Abu Dawudit, Tirmidhiu, edhe në libra të tjerë prej Abdullah ibn Mas'udit, i cili thotë radiallahu anhu, allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khutbat al-haja. I dërguari i Allahut na ka mësuar hutbën ose ligjërimin që do ta themi në rast nevoje. Për këtë arsye quhet khutbatul haja, hutbja e nevojës. Pra me pajtueshmërinë e këtë dietarëve kjo hutbë ose kjo ligjërat thuhet në rastin e aktit martesës. Mirë po, dietarët thonë lejohet me thonë edhe në raste tjera. Pra para çdo ligjërate nuk prish punë, edhe është prej sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me thonë këtë hutbë. Pastaj e përmend thotë pra kjo hutbë që pejgamberi ja ka mësuar sahabeve është transmetuar në versione ndryshme, mirë po gjitha parafrasisht janë të njëjta. Prej tyre është kjo që e përmend Abdullah Mesudi, thotë alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Gjitha falëndrimet dhe lavdatat i takojnë vetëm Allahut. Pra atë lavdrojmë e falenderojmë dhe vetëm prej tij kërkojmë ndihmë dhe vetëm prej tij kërkojmë që të na i falë mëkatet. Wa na'udhu bihi min shururi anfusina, dhe kërkojmë mbrojtje dhe strehtë tek ai prej sherrit të vetes tonë. Wa sayyiati a'malina, dhe prej të këqijave të veprave tona. Men yahdillahu fala mudilla lahu. Atë që udhëzon Allahu nuk ka kush që e humb, që devion pi rrugës drejtë. Wa men yudlil fala hadiya lahu. Dhe atë që Allah subhanahu wa taala devion e humb prej rrugës drejtë, nuk ka kush që udhëzon, nuk ka udhëzues për to. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Pa dëshmoj se nuk ka të adhuruar meritor përveç Allahut, i cili është i vetëm dhe nuk ka ortak, edhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Pastaj pejgamberi sa mos kësaj ka lexuar tri ajete. E para është ajeti i parë është pra ajeti i parë i surës Nisa, ku Allah subhanahu wa taala thotë: "Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan." Ka ju njerëz keni frikë Zotin juaj i cili ju krijoi juve prej një vete. Dhe prej tij, pra prej Ademit alayhis salam e krijoi bashkëshortën e tij. Pastaj prej atyre dyve Allah subhanahu wa taala bëri që të ketë burra dhe gra shumë, që shpërndahen nëpër tokë. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, dhe keni frikë Allahun në emër të cilit ju i kërkoni drejtat e juaja. Edhe ruani pra lidhet farefisnore. Inna Allaha kana alaykum raqiba, se vërtet Allah subhanahu wa taala është për herë mbikëqyrës mbi ju. Pastaj ka lexuar ajetin 102 të surës Ali Imran, ku Allah subhanahu wa taala thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." O ju që keni besuar, keni frikë Allahun ashtu siç i takon Allah subhanahu wa taala që besimtarit ta ketë frikë, ashtu siç e meriton Allah subhanahu wa taala, që ka hak me pas frikë dhe mos vdesni ndryshe veç se duke qenë musliman. Pastaj i ka lexuar dy ajetet 70 dhe 71 surës Ahzab, ku Allah subhanahu wa taala thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida." O ju që keni besuar, keni frikë Allahun edhe folni vetëm fjalë drejta, fjalë të vërteta. Yuslih lakum a'malukum wa yaghfir lakum dhunubakum. Dhe Allah subhanahu wa taala pastaj do t'ja përmirësoj, pra do t'ja mësoj që të bëni vepra të mira, do t'ja përmirësoj gjitha veprat e juaja dhe do t'ja falë mëkatet e juaja. Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Dhe kushdo që i bindet Allahut dhe të dërguarit e tij, ai ka fituar me një fitore të madhe. Po për shumë që vërtet kjo është një hutbë, pra një ligjërat shumë madhështore dhe një dhikr i bekuar, i bereqetshëm, që preferohet ta themi gjatë aktit martesës. Dhe kjo hutbë
siç po shohim përfshin domethënie dhe kuptime madhështore dhe shumë të larta. Prej tyre pra kemi falënderim dhe lavdërim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pastaj me kërku ndihmën vetëm prej Allahut subhanahu wa taala të vetmit. Po ashtu me kërku faljen për mëkatet tona prej Allahut subhanahu wa taala. Si edhe me kërku mbrojtje dhe shtretje Allahut subhanahu wa taala pi sherrit, pi dëmit që na shkaktojnë vetët tona dhe pi të këqijave të veprave tona, po pi pasojave të veprave tona të këqija që i veprojmë. Po ashtu në këtë ligjërat kemi besim në kadan dhe kaderin Allah subhanahu wa taala. Po që besimtari do të me besu bindshëm në çdo gjë që Allah subhanahu wa taala ka caktuar. Dhe po ashtu pra ka dëshmi për Allahun subhanahu wa taala që është i vetmi, pra që tregon për njëshmërinë dhe tauhidin e Allahut subhanahu wa taala dhe që i dërguari i tij, pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu pastaj ajetet që i ka lexuar pejgamberi gjitha janë porosi. Pra ku Allah subhanahu wa taala na urdhon edhe na porosi që me pas frikë Allahut subhanahu wa taala dhe na kujton neve nimetet të mirat edhe dhuntit të shumta që na i ka dhënë Allahu subhanahu wa taala dhe na urdhon pra që më përmbajt udhës drejt Allahut subhanahu wa taala, pra vazhdimisht me qenë të bindur edhe me adhuru Allahun subhanahu wa taala. Pra kjo hutbë ose kjo ligjërat është prej fjalëve përmbledhëse me cilat Allah subhanahu wa taala ka veçuar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, do të ka ardhur te sa i muslimit një ngjarje interesante ku tregon se shkak për me hyrë në Islam i njërit prej shokëve të pejgamberit që ka qenë Imam el-Azdi radhiyallahu anhu dhe këtë populli i tij ka qenë se ai ka dëgjuar këtë hutbë. Pra siç e di më ka ardhur në Mekë dhe banorët e Mekës pra kanë paralajmëruar kundër pejgamberit ka thonë mbylli vesh tek kështu më radhë mos e dëgjoj se ai është magjistar, bën për vete kështu më radhë. Mirë po, do thotë Allah subhanahu wa taala ka caktuar tjetër shka për këtë sahabi, do që ai më kanë prej muslimanëve të parë që hynë në Islam. Edhe ai pasaj ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe ka largu, do thonë ato pengesa që i ka vendosur në veshët e tij, edhe i ka tregu pejgamberi sa se çfarë paralajmërime pra kanë bërë për të ose kundër tij banorët e Mekës. Atër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë dëgjoj disa fjalë prej meje dhe ja ka lexuar hutbetul hax. Edhe ai pasaj ka përsëriti prap. 3 herë do thotë pejgamberi sallallahu ja ka lexuar me kërkesën e tij. Ai thotë kam dëgjuar fjalë të falltorëve, kam dëgjuar fjalë të magjistarëve, fjalë poetëve, mirë po këto fjalë nuk janë fjalë do thotë që e thot njeriu mirë po janë shpallje prej Allahut subhanahu wa taala. Do thotë janë fjalë aq të fuqishme që arrin fundin e oqeanit. Edhe pasaj ka hyrë në Islam, edhe pas tina ka hyrë dhe populli i tij ose fisi i tij. Prandaj Sheikhul Islami Allahu më thot fa hadhihi al-khutbatu aqdu nizam al-islami wal imani. Kjo hutbë është ajo nyja e cila e rregullon Islamin dhe imanin. Por kjo hutbë me gjithë që është e shkurt, kjo ligjërat me gjithë që është e shkurt, ka përmbledhur në veten e saj ato kuptime edhe domethënie të larta që e rregullojnë çështjen e Islamit edhe të imanit tek njeriu, po përfshin akide, besime të sakta, drejta, edhe do thot vepra të mira dhe vepra do thot cilat janë të pranuara te Allahu subhanahu wa taala. Ajo që do të rrejër vetën në këtë rast është se nuk ka argument sakt. Do thonë nuk është transmetuar fare prej pejgamberit sa më po prej shokëve të tij që me rastin e aktit martesës do të lexohet surja Fatiha. Po gjatë aktit martesës me lezu surën Fatiha edhe pse kjo do thotë është një gjë që është e përhapur më të madhe në të muslimanët apo në vendet islame, mirë po kjo është do thonë një gjë që nuk ka kurfar argumenti kurfar bazë në islam. Pra ajo që është e lehtësuar është që të lexohet hutbetul hax ashtu që është e pa më lart. Ndërsa sa i përket urimit që do ta bëjmë në rastin kur dikush martohet, atë ka ardhur në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ai i cili martohet do ta lusim Allahun subhanahu wa taala pra për 2 bashkëshortë që Allahu më ia dhon bereqet në martesën e tyre. Pra mbi beku edhe më ia dhon barësi në martesën e tyre dhe Allah subhanahu wa taala me bashku mes tyre pra në hajër dhe në mirësi. Në 2 sahih transmetohet prej Anas ibn Malikut radhiyallahu anhu i cili tregon thotë ana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a ala Abd al-Rahman ibn Auf athar as-sufra
I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, një ditë e pa në trupin e Abdurrahman ibn Aufit apo në duart e tij gjurmt e ngjyrës të verdhë. Pra qëllimi në këtë hadith që është kanë orë transmetime tjera, që këto kanë qenë gjurmt e zaferanit apo shafranit. Edhe pejgamberi sa më ka pyet më hadha, çfarë janë këto gjurmë? Nga se kanë orë hadithe tjera, ku pejgamberi sa më ka ndalu që njeriu, pasi mos mendimit më saktëtare, me ngjyros durët e tij apo rrobat e tij me zaferan, me shafran, pra me cilat pastaj japin rrobave apo durve edhe trupin ngjyrë të verdhë. Prandaj dietarë thonë më saktë që mund të interpretohet kjo që ka ndodhur me Abdurrahman ibn Aufin është që e shpjegon edhe hadithin më poshtë se ai kur është martu, ton gruaja e tij ka vendosur, do thotë parfum i cili ka pas zaferan, pastaj gjurmt aty parfumi kanë mbetë në durët e Abdurrahman ibn Aufit. Prandaj edhe pejgamberi ka dashur me pyet pse ke vendos, don zaferan përdisa kjo është e ndaluar, po pejgamberi ka ndaluar që burrat mi imitu apo mi përngjasu grave, edhe gratë mi përngjasu burrave. Edhe kjo është çështje që ju përket grave. Prandaj është sqaru edhe u arsyetu ka thonë ja Rasulullah inni tazawwajtu imra'atan ala wazni nawatin min dhahab. Ka thonë dërgoj Allahut ju martu, e ka martu një grua, edhe si meher ja kam dhënë pra një pjesë një copë ari. Pra këtu ka ardhur nawat që dietar kanë do thonë mendime ndryshme se çka është për qëllim ose sa është kjo sasia e arit. Mirë po, do thonë dietarët thonë që kjo është mas me cilën është mat arin atë kohë që për afërsisht është 5 dirhem tarit. Atëherë pejgamberi ka thonë fe barakallahu lak. Allahu do të bereqet në këtë martesë. Allahu të bekoft këtë martesë. Aulim wala bisha, do të bëhe atë ulimin, pra dasmën, qoftë edhe nëse e therr vetëm një dele. Edhe pastaj ka ardhur te Abu Davudi dhe Tirmidhiu, edhe do thon libra të tjerë pe Abu Hurairës radhiyallahu anhu i cili dërgon thotë an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha rafa'a al-insana idha tazawwaja qala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur aurante njeriu i cili martohej i thoshte barakallahu lak wa baraka alejk wa jama'a bainakuma fi khair. Allah do të bekoft ty, pra do të bereqet ty, edhe pasardhës të tu. Allah i bekoft edhe do të bereqet edhe pasardhësve tu, edhe Allahu po bashkoft mes juve dyve në hajër dhe në mirësi. Këtë hadith po thot idha rafa al insana idha tazawwaj, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e urante, po lutej për njeriu me rastin e martesës. Pra lutej për të dhe urante si vepronte. Do thot në këtë hadith kemi një lloj sinjali që kështu do të me vepru në kundër të në asaj që kanë vepru njerëz të gjahiljetit. Po njerëz që kanë qenë në periudhën e ignorancës para islame. Ka sa ata kur e kanë uru njëri tjetrin, kanë thonë birrafai wal banin. Birrafa pra njëta fjalë që përdor këtu në hadith era rafa al insani. Birrafai do thotë është në farë lutje që do thotë jo u bashkofshit edhe do thot mos u përqafshit ose mos u ndafshit. Pra rrafa është kur dy njerëz pajtohen me njëri tjetrin, po kanë mendime të njëjta e kështu me radhë. Mirë po ata ja kanë shtu edhe ul benin, edhe pra Zoti ju dhash djem. Prandaj pejgamberi ka ndaluar me urun këtë mënyrë. Për arsye se ata kanë thonë kur kanë thonë bil benin, kjo ka qenë përputhje me zakonin apo adetin e tyre të cilët i kanë urrejt edhe nuk i kanë dasht vajzat. Pra kanë urrejt, nuk kanë pas dëshirë që atyre më ju linë vajza. Prandaj e kanë urru njëri tjetrin që ju kalofshit një jetë do thonë të bashkuar, duke mos u ndarë edhe u furnizoshit me djem. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka ndaluar këtë gjë. Prandaj kur ka thonë wal benin, ata do thonë kjo e konfirmon edhe më shumë atë adetin apo zakonin e keq që kanë qenë, cilët ata kanë urrejt apo nuk e kanë pëlqyer që Allah më i dhonë dhe më furnizu me vajza. Për këtë arsye pejgamberi ka ndaluar këto. Edhe pastaj i ka udhëzuar sahabët edhe umetin e tij se si duhet të lutemi pra në këtë lutje të bekuar, me cila qysh e pa pra përfshin lutje, do thonë të lutemi për ata dy të sapo martuarit që Allah më i dhon bereqet mi beku në martesën e tyre dhe mi bashku
mes atyre dyve në hajër dhe në mirësi. Ndërsa çfarë do të thot bashorti, pra burri në rastin kur hyn, pra në natën e martesës kur hyn dhëndër te gruaja apo në kontaktin e parë që ka me gruan e tij pas martesës, këto transmeton Abu Dawud ibn Majah prej Amr ibn Shuaibit, e transmeton prej babës tij, pastaj e transmeton prej gjyshit tij radiallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sa ka thonë idha tazawwaja ahadukum ra'atan aw ishtara khadiman falyakul, kur ndonjëri prej jush martohet, pra marton një grua apo e blen një shërbëtor, pra një sklav, atëherë le të thot Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma jabaltaha alayhi, o Allah unë kërkoj për hajrit të saj, pra të kësaj gruaje, mirësisë së saj, edhe mirësinë cilën te ke vendosur në natyrën e saj. Wa a'udhu bika min sharriha wa min sharri ma jabaltaha alayhi, edhe kërkoj mbrojtje dhe stretë ti prej sherrit apo të keqes që është ajo, dhe të keqes cilën e ke vendosur në natyrën e saj. Pastaj ka ardhur në hadith, po thotë wa idha ishtara ba'iran falyakhudh bi dhirwati sanamihi wa yakul mithla dhalika, nëse e blen një deve, atëherë le të vendos dorën e tij në atë gungën e saj që ka për mbi shpinë, edhe le ta thotë njëjtën lutje. Dhe në këto për shumë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na mëson që gjatë kësaj lutje më thonë Allahumma inni as'aluka khayraha, unë Allah kërkoj prej te mirësinë e saj. Pra të mirën, hajrin e kësaj gruaje. Qysh është do thotë sjellja e mirë në raport me burrin, pastaj që ajo do thotë tregohet e ndershme, e ruan derin e saj, po ashtu tregohet besnike e saj për këtë pasurisë burrit, pra nuk e shpenzon ato, do thotë veçse me drejt, po ashtu i ruan drejtat edhe hakun që ka bashkëshorti burrit saj ndaj saj, kështu më radh. Pra kjo është kur te kërkon prej Allahut që me ta dhon hajrin e saj do gjatë kësaj lutje. Wa khayra ma jabalta alayhi, dhe hajrin mirësinë cilën te e ke vendosur në natyrshmërinë, natyrën e saj. Pra ato akhlake morale të mira që i ke kriju të ajo, pra atë natyrën e cila është e kënaqshme për burrin, edhe ato do thotë sjelljet e virtytshme e kështu me radhë. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayhi, dhe kërkoj mbrojtje të te strej prej të keqes saj dhe të keqes që ke vendosur natyrën e saj. Këto pra kemi me kërku strej dhe mbrojtje të Allahu subhanahu wa taala që me truajt e me të shpëtu prej sherrit ose të keqes që është në sjelljet edhe moralet e saj, apo në raportet edhe marrëdhëniet që do të i ka pra në të ardhmen e burrin e saj e kështu me radhë. Po ashtu në këtë hadith kemi argument se përmirësimi i raportit mes dy bashkëve, dhe që ata pra të kenë një jetë pa probleme, do thotë të vazhdojnë të jenë, do thotë të sjellshëm me njëri tjetrin, me respektu njëri tjetrin, pa që vazhdojnë të jenë bashkë me njëri tjetrin. Kjo nuk arrihet veç se kur ata kërkojnë strehë edhe ndihmë te Allahu subhanahu wa taala. Po dy bashkë do të vazhdimisht me lutë Allahun, me mbështet Allahu subhanahu wa taala, me kërku strehë edhe mbrojtje te Allahu, dhe me lutë Allahun subhanahu wa taala që më ndihmu e me ju dhënë sukses që me përmirësu pra raportin edhe marrëdhënien mes tyre. Ndërsa çfarë do të thotë njeriu kur dëshiron me bë marrëdhënie intime me gruan e tij, këto na mëson pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin që transmetohet te Buhariu dhe Muslimi prej Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhu, i cili thot qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë law anna ahadakum idha arada an ya'ti ahlihi qala bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalika lam yadurruhu shaytanun abada. Thot kur dikush prej juve, ose nëse dikush prej juve kur i afrohet gruas së tij, për me bëu marrëdhënie intime, thot bismillah me emrin e Allahut, o Allah largoje shejtanin prej nesh. Edhe largoje shejtanin prej atij fëmije që me cilën do të na furnizosh. Atëherë thot Allahu subhanahu wa taala, thot pejgamberi sa nëse Allahu bën kader, po e cakton që pas atyre marrëdhënieve intime pas fëmijë, thot nuk ka mundësi që shejtani me dëmtu atë fëmijë kur. Dhe urtësia në këtë dua është se Allah subhanahu wa taala ja ka lejuar shejtanit që me marr pjesë
në pasurinë edhe fëmijët e njerëzve. Dhe këto Allah subhanahu wa taala përmend surën Isra, në ajetin 64 thotë: "Wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu ila ghurura." Dhe ti merr pjesë ose bën pjesë në pasurinë edhe fëmijët e tyre. Edhe jep jo premtime atyre. Mirë po thotë Allah subhanahu wa taala, çdo gjë që premton shejtani është vetëm mashtrim. Prandaj muslimani kur e lut Allah subhanahu wa taala me këtë lutje para marrëdhënieve intime me gruan e tij, atër Allah subhanahu wa taala ruan, pra shpëton prej kësaj bashkëpjesmarrje, pra shejtani nuk ka mundësi me marr pjesë atë gjatë marrëdhënieve intime, edhe ruan pra Allah subhanahu wa taala prej sherrit të shejtanit, po gjithashtu i ruan edhe pasardhësit e tij, nëse Allah subhanahu wa taala mas aty në marrëdhënie furnizon me fëmijë. Po ashtu ka ardhur në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se si duhet ne ta lutim Allahun subhanahu wa taala që mi ruajt edhe mi mbrojt fëmijët tanë prej shejtanit, edhe për gjëra të tjera të dëmshme. Që është ka ardhur në Sahihun e Buhariut për Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhu, i cili thotë: "Kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'awidhu al-Hasana wal-Husayna wa yaqul." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kërkonte mbrojtje po prej Allahut për Hasanin edhe për Hasenin dhe Husejnin, dhe thoshte: "Inna abakuma kana yu'awidhu biha Ismaila wa Ishaq." Babai juaj me këtë lutje apo me këtë dhikr kërkonte që Allahu më mbrojt Ismailin edhe Ishakun. Pra qëllimi është pra Ibrahimin alayhis salam. Pastaj e lexon thotë: "A'udhu bi kalimati Allahi tamma." Ose mund të thonë u'idhuka bi kalimati Allahi tamma, nëse është djalë. Nëse është femër, u'idhuki bi kalimati Allahi tamma. Nëse janë dy, thuhet u'idhukuma bi kalimati Allahi tamma. Nëse janë shumë, edhe janë djemë, thuhet u'idhukum. Nëse janë vajza, thuhet u'idhukunna. Ose nëse janë djemë e vajza, i bën me paramrin mashkullor, pra u'idhukum bi kalimati Allahi. Pa kërkoj mbrojtje ose kërkoj prej Allahut që t'ju mbrojë, që kërkoj mbrojtje me fjalët e përsosura të përkryer të Allahut subhanahu wa taala min kulli shejtanin wa hamme, që t'ju mbroj prej çdo shejtani dhe hamme janë disa dietarë thonë gjitha ato kafshë dhe insekte që janë helmuse. Kurse disa dietarë thonë janë gjitha kafshët dhe insektet që ecën nëpër tokë që janë dëmshme për njeriu. Po i përfshin gjithë ato insekte dhe kafshë janë dëmshme për njeriu. Po kërkon me që Allah subhanahu wa taala me fjalët e tij të përkryera edhe të përsosura me mbrojt fëmin ton prej çdo shejtani dhe prej çdo insekte apo kafshë që është e dëmshme, wa min kulli aynin lamma, edhe prej çdo syri i cili do thotë i bie mësysh njeriu ose i bie mësysh fëmijës kështu më. Gjithashtu prej udhëzimit pejgamberit sa ka qenë që është lut për fëmijët e tij edhe fëmijët e muslimanëve në përgjithësi, që Allah subhanahu wa taala më dhon bereqet edhe më beku. Për këto kemi hadithe të shumta. Për tyre është hadithi që transmetohet te Buhariu Muslimi prej Esmas radhiyallahu anha, e cila thot annaha atat bi ibniha Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa wada'athu fi hijrihi. Pra kur ka lind Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma, ajo ka sjell te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka vendosur në prehrin e saj, prehrin e tij. Thumma da'a bi tamratin fa madaghaha. Pastaj thot pejgamberi sallallahu ka thonë ma sjellin një hurme, edhe ka marrë dhe ka përtyp hurmen. Thumma tafala fi fihi. Pastaj thot me atë hurme, pejgamberi sallallahu ka përtyp derisa është bën formë tujit, pra është shkrirë krejt, edhe thot atë hurme e ka fry në gojën pra ka vendosur në gojën e Abdullah ibn Zubairit. Fa kana awwal shay'in dakhala jawfahu riqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kështu që thot gjëja e parë që ka hyrë në fytyn edhe me luksin për ambrëndësinë Abdullah ibn Zubairit ka qenë pështyma e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra sahabët kanë dashur që përmes kësaj pra me kërku bereqet për pështymës të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thumma hannakaha bi tamratin. Pastaj thot pejgamberi sa me atë hurme, cilën pra e ka përtyp dhe ka zbut, e ka fërku qelzën e Abdullah ibn Zubairit. Thumma da'a lahu wa baraka alayhi. Pastaj është lut për të, edhe është lut që Allahu më dhon pra me beku dhe më dhon bereqet.
Wa kana awwala mawludin wulida fil Islam. Kjo ka qenë thot fëmia I parë që ka lind në Islam, po për qëllim është fëmia I parë që ka lind në Medinë prej muhaxhirëve. Edhe qysh kanë ardhur transmetime tjera, muslimat janë gëzuar shumë kur ka lind Abdullah ibn Zuberi, për arsye se hebrejtë e Medinës ka thonë që muslimanët janë do thotë steril edhe nuk lindin djem. Pastaj kur ka lind do thotë Abdullah ibn Zuberi, muslimanët janë gëzuar shumë, ka qenë pra I pari prej muhaxhirëve që ka lind në Medinë. Sidoqoftë, do thotë kjo formë që quhet tahnik, pra këtë formë me marr hurmën edhe me përtyp derisa të zbutet krejt edhe shkrihet edhe me ndos në qelzën e fëmisë, pasaj që ajo me kalu në brendësinë e tij, në fytyn edhe luksin e tij, kjo është sipas mendimas së dietarëve është e lehtëshme për krejt muslimanët. Jo, pra nuk ka qenë e veçantë vetëm për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kjo është transmetuar që pra e kanë vepruar sahabët edhe vetë, domthonë jo vetëm përmes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe pastaj do thotë këtu përfundon kjo temë, inshallah në dersën e ardhshëm do të flasim se çfarë do të themi atëherë kur na ka plan zemrimi, pa kur na zemrojnë tjerë tek kështu më radh. Allahu e di më mirë, Allahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.